Mish Prismus, këto ditë kanë qenë të mbushura, kanë qenë si ditë feste në Shkodër. Por ajo që më ka bërë në mënyrë të jashtëzakonshme përshtypje, dhe jo vetëm mua, po gjithë qytetit është, ajo dalje jashtëzakonshme, e stërmave, me një numër realisht, unë kam drejtë kur them impresionant, një sasi jashtëzakonshme njerëzish, që ju gjithë e keni parë, për ndezin e dritave. Qëfar ishte, nuk ishte asë një thirë e madhe. Realisht ishte një diçka krejtësisht e vogël. Krejtësisht e vogël përse i përket modelit, motivit. Nuk ishte asë një thirë e partije, asë një thirë e metingut, asë një thirë e proteste, asë një thirë e ovacionesh. Ishte thjesht një thirë për të ndezur dritat e zbukurimin qytetit. Dhe qyteti u përgjigj. Të që ju për jështër një pyretje. Për qëfar është këtë qytet që i përgjigjet një thirje të kërë bashkjako dhe bashki Shkodrës për të ndezur drita? Pse përgjigjen ka i shumë? Dhe pse ishin veshur bukur? Pse kishin marrë fëmijët me vete? Pse kishin ardhur në gjithë lagjet e Shkodrës? Pse ishin ka shumë kulturalisht të dashur me këtë element? Për qëfar arsye? Kush i tronditi ka shumë që kanë dalë, nuk e di, 20, 25.000 vetë, 30.000 vetë. Ishte një kalabdek i madhë, thonë, në Shkodër, po e kalon të edhe fjallin kalabdek i madhë. Nuk kishe ku të hidhjet me të vërtet kokrën e mollës. Në mbushur plotë dhe vazhdoj e punë dhe në 10 natës. Për qëfar njerëzit donën, thjesht për të ndezur dritat. Jo mishë Prismus, nuk kanë dalë thjesht. Se bashkia ose Benet Beci kanë ndezur drita. Sigurisht, a ishte motivi, modeli. Kanë dalë, sepse kanë dashur, me këtë veprim të thonë, po, kemi bërë mirë, që kemi zgjedhur këtë bashki dhe këtë kryetar bashkije. Nuk kemi gabuar, sepse sigurisht, për para ndezës e dritave, ja shtrimet e rrugve, korsit e bicikletave, lyrin dhe kapotat e shumë pallateve, vendosja e rregullit në trotuarët e Shkodrës, pastrimi, gjelbrimi, lulishtet, rregullet dhe disiplina në disa veprime, të cilat kjo bashki nuk i ka bërë, jo vetëm me këtë intensitet, po si ka bërë kur. Asnjëherë bashkitë e Shkodrës nuk kanë shtruar një rrugë për 3 ditë, nuk kanë ndodhur në një. Dhe ky është motivi i vërtet pse dornën 25.000, 30.000 shkodran për të ndezur dritat. Se dhe pikrish dritat duheshin ndezur, Shkodrës po i ndizeshin dritat. Po i ndizesh një shpresë e re dhe një model i ri administrimi për qytetin. Ky është edhe jo vetëm suksesi, po edhe ky është edhe modeli i thirrjes. Aty nuk po i thëriste partia. Shkodranë po t'i thirte partia, cila do që ofte, nuk do t'di. Nuk i kishte thirur partia, i kishte thirur leverdia, them në thojza e tyre. Dhe kush është? Është bashkia. Bashkia që i jep shërbim. Bashkia që nuk shet mend, nuk përdoret politikisht, po bën punën e saj, bën pastrimin e saj, bën disiplinimin e qytetit, mundohet që ta përhapi këtë lloj moderniteti për qytetin, ta kthej në kohë kur qyteti ka qenë i sigurt në duart e administrimit. Kur lyen, kur pastron, kur policia bashkiake nuk është më ajo që gjithmonë tërhiqet ose vepron vetëm kur ka mitingje. Shkon Tiranë dhe mbush qeshin para kryeministris, nuk përdoret për këtë punë, s'e përdoret kurrë, se s'ka punë aty fare. Që nuk funksionon më intriga, ky ishte, ky më tha, ky është me këtë, ky është me atë. Këtë e kupton qytetari Shkodranë, e kupton se i shtrohet rruga për ditë, e kupton se vizohet qyteti, kupton se ndryqohet qyteti, është ndryshe i ndryquar, dhe po vazhdon të ndryqohet për ditë e për ditë, çdo lagje periferike. Kësa ju përgjigjen qytetarët, tjetë nuk ishte thjesht, hajdeni se unë do të desh dritat. Mblidhoni ku jeni, ku si jeni, kjo ishte arsyeja për dalë. Ama përgjigja ishte jo vetëm për ndezur dritat, po për të gjitha këto tjera që po përmendur. Shkodra
po aprovon veprimin e saj që bëri me 14 maj. Shkodra, me ato 30.000 vetët e saj në shesh, në kohë festash, tha, shiko sa mirë kam bërë, që kam të shi një kryetar tjetër dhe një model të ri administrimit qytetit, këtë tha Shkodra me 10 orë në orën 6, kur ndezi drita. 20.000 vetë, 30.000 vetë, unë nuk i numëroja dot, po sasia është impresionante, nuk dalin kolaj. Janë shumë më tepër se sa mitingjet që janë bërë në Shkodër. Mitingjet në Shkodër nuk e kanë kaluar kur 10.000 njerëzit. Kësa radhe, çdo miting partije në Shkodër, i shikon me zili. Ato 30.000 njerëz, qytetarë të Shkodër, të veshur mirë, thash, me gjithë fëmijët e tyre, që po gëzoheshin se Shkodra fondiste dritën. Bravo, Shkodër, të lumë. Je më e mirë, ke drita më tepër, ke zbukurim më tepër, ke njerëz më tepër, je më i lumtur. Rrof Shkodra.